që t'jenë pjeshtar edhe kanë del për shlirimin e Kosovës. Tu fillu do thot pej familjes legendare të Adem Jashorit. Jo vetëm kur është fjala për familjen e ti, por gjatë gjithë kohës me vëmendje po e dëgjon imamin. Rifat Jashari bashkë me shumë besimtar doli ta fal namazin e Kurban Bajramit, këtu në sheshin që bart emrin e njërit nga vlezrit e ti të rënë për liri, Ademit. E pas lutjeve, fillojnë urimet. Për të tilla për krejën e familjes Jashari, nuk ka dhe kryetari komunës së Skënderajt Samir Lushtaku. E vetë Rifati i uroj besimtarët për mes ekranit të Klan Kosovës. Edhe një përshëndes popullin shqiptar kuda që janë, edhe uroj festën e Kurban Bajramit, u dëshiroj çdo të mirë, shëndet, lumturi. E prej këtu, kjo vazhdoj që të presë mysafir në odën e ti. Në ditë festash, ka dhe humor. Po pra, beti, po pra, që shë po të amin, da që shë të pokallaj, da ko ka po për mërë. Përveç qytetarëve në orët e hershme të mëngjesit, këtu erdhën edhe përfaqësuesit nga Këshilli i Bashkisë Islame të Skënderajt. Jemi një familje që ka dhënë një kontribut shumë. Në për Oda, shteti e kombi janë teme pashmangshme. Inshallah afrohu njoni me tjetërin, e du njoni tjetërin, se veç bashkarisht mund me arritë qëllimet tonë. Edhe biri i tij, Murati, thotë se duhet të kuptuar porosia e kësaj feste. Gjëra të mëdha kanë ndodhur. Por ne nëse bëjmë gjëra të vogla, të mira, japim kuptim të madhës. Prandaj po mendoj që edhe në këtu festa të morëm mesazhin. E Bekim Jashari, biri kësaj familje që tashmë po kandidon për kryetar komune, nuk u pa as në lutjet në sheshin e qytetit, e as në pritjet në kullë në prekazë.